Alianca për shqiptarët kërkon që në shkollën fillore 1 Gosh në Idrizov të mundsohet mësimi në gjuhën shqipe edhe nga klasa e 6 deri në të 9. Sipas tyre, aktualisht nxënësit shqiptar mund të mësojnë në shqip vetëm deri në klasën e 5 dhe më pas detyrohen të vazhdojnë shkollimin në komuna të tjera. ASH kërkon nga Ministria e Arsimit dhe Qeveria të ndërhyjnë menjëherë duke kritikuar edhe Vlenin për mos zgjidhjen e kësaj çështjeje. Në shkollën fillore 1 Gosh, nxënësit shqiptar mund të ndjekin mësimin në gjuhën shqipe vetëm deri në klasën e 5. Nga klasa e 6 deri në klasën e 9 detyrohen të shkollohen në komuna tjera vetëm që të mund të mësojnë në gjuhën e tyre. Është e papranueshme që në vitin 2026 të kenë pengesa të tilla. E pyetur për këtë, Ministri i Arsimit Vesna Janevska tha se shkolla në fjalë është përfshirë në listën e shkollave ku do të ndërtohen klasa shtesë. Tregoi se punimet pritet të nisin në nëntor ose në pranverë, duke mohuar se bëhet fjalë për ndonjë vendim politik. Не съм сигурна да ви кажем дали от ноември или напролет, но и таму ќе се доградуваат училници. Значи не станува збор за политичко решение некакво, како што се инсинуира и за тоа зборам. Штетата е за сите. Кога ние несоодветно реагираме на одредени проблеми кои ги има во земјата, штетата е за сите, но најмногу е за оние каде што се побудува некакво вознемирување. И во тоа училиште ние ќе доградуваме и се надевам дека ќе го решиме и тој проблем. Shkolla 1 Gosh prej vitesh është përballur me kërkesa për zgjidhjen e çështjes së mësimit në gjuhën shqipe. Në vitin 2019 çështja u dërgua deri në qeveri, ndërsa në vitin 2023 u miratua hapja e një paraleleje në gjuhën shqipe për klasën e 6.